Ju përshëndes të dashur miq, situata në Shqipëri është mëse tragjikomike. Sot, 32 vjet më parë, Anastasia Nollatosi merr postin e rëndësishëm. Nuk e harroj kur ata shqiptarë të ndeshëm që bërisnin papa Kriston e Govan. Dy njerëz janë më të rrezikshëm në Shqipëri post komunizmit. Karo Karlo Bolina, si edhe Hirsia Titiano Latos. Këta njerëz e kanë helmuar Shqiptarin. I lexova që Karlo Bolina ishte shumë i prekur për rastin e aktorit dhe regjisorit e njohur Gens Fugës, uroj shërim të shpejt. Mos ta paft kur njeri deri në spitalit, po ja që duhet të shkojmë kur na thret. Dhe desha t'i kujtoja profesorit tim dhe me që kam punuar 3 vjet në gazetë shqiptare, duke dërguar foto dhe shkrimet. E mbarë mënë se qarë për emtimesh, qarë fushat e ke bërë, e di Ramës, si ku të këkoj njerë së pari në djesë publike, për supportin që i ke dhenë, për pëntimin të pambartur për shkatim në Shqipërisë. Nësa për ju besimtarët që besoni shumë ke janë ullatu si që ligjeron greqisht. A e dini se nuk kanë bajtu ku një mesh për masakrat, për genocidin ndaj qanëmërisë, ndaj shqiptarëve, pa ato qindra fëmijë të shtukur, në Athina jo Vajrvara, për e 200 shqiptarë të vrarë. Kërkoja një njërë të vetme, do bëjnë shumë mirë. Për ishe një militant socialist, dhe kur vjen puna, bën një flamuaj, në fitoj Shqipëria kundra Greqisë e tjera tjera. E në kjo pytu një shefa tuaj, sa krej kanë vrarë, sa kisha, sa gjamia, sa kulte fetare kanë shkatruar. Nese do kishim tonat, do vinte të grekut këndon të greqisht, të elmon të Shqipërin. Ja. Miru pafshim dashur miq, gjithë të mirat.